Ju përshëndes, të nderuar shikues, nga studio e lajmeve në Blu Televizion. Natë tmerri kanë përjetuar pushuesit në një hotel në Vlorë pas përfshirjes nga zjarri. Pushuesit janë hedhur nga ballkoni për të shpëtuar, 6 persona janë plagosur, 5 janë nisur në Tiranë, ndërsa një vajzë ka pësuar djegie të rënda. Një zjarr ka përfshirë një ambient lokal dhe një hotel në zonën e Lungomares në qytetin e Vlorës, ngjarje e regjistruar rreth orës 4:30 të mëngjesit të sotëm. Dyshohet se ngjarja ka qenë aksidentale, ndërsa flakët fillimisht kanë përfshirë lokalin në katin e parë dhe më pas fasadën dhe katin e dytë të hotelit, ndërkohë që 7 persona janë dëmtuar, të cilët janë dërguar me urgjencë te spitali Dra Arnal të qytetit të Vlorës për të marrë ndihmën mjekësore. Në vendngjarje kanë mbërritur menjëherë forcat zjarrfikëse dhe autoambulancat, ndërkohë që dhe policia ka nisur hetimet për këtë ngjarje. Një zjarr i fuqishëm ka përfshirë orët e para të mëngjesit të së dielës një hotel në Lungomare të Vlorës, duke lënë të plagosur 7 persona. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 4, ndërsa flakët dyshohet se kanë nisur në katin e parë të godinës, ku ndodhej një bar restorant. Zjarri është përhapur me shpejtësi në ambientet e lokalit dhe më pas është ngjitur në katin e dytë, ku ndodheshin dhomat e hotelit. Të 7 personat që ndodheshin në hotel kanë tentuar të largohen nga godina. Disa prej tyre, në përpjekje për t'i shpëtuar flakëve, janë detyruar të hidhen nga ballkonet. Si pasojë, disa kanë pësuar fraktura, ndërsa të tjerë kanë marrë djegie në pjesë të ndryshme të trupit. Një prej vajzave ka pësuar djegie të shumta në trup dhe pas marrjes së ndihmës së parë në spitalin e Vlorës, të plagosurit janë transportuar drejt Tiranës për trajtim më të specializuar në spitalin e traumës dhe në repartin e djegieve. Zjarri që ra në orët e para të mëngjesit të kësaj të diele, të lënduar mbetën 7 persona, 6 prej të cilëve ishin nga Prishtina, kurse një person tjetër ka qenë nga Rrësheni. Ndodhemi në ambientet e urgjencës së spitalit të Vlorës, ku sipas edhe mjekut të reanimacionit Edmond Breshanaj, 5 persona u dërguan me urgjencë drejt Tiranës, ndërkohë që një person tjetër vijon të jetë ende nën monitorimin e bluzave të bardha në ambientet e spitalit të Vlorës. Ndërkohë që personi i 7 ka dalë nga spitali me lëndime të lehta. Sipas mjekut, 5 prej tyre kishin pësuar djegie në pjesë të ndryshme të gjymtyrëve, ndërkohë që një person, i cili ishte hedhur nga kati i dytë i ambienteve të hotelit, kishte pësuar dëmtime në fraktura. Po mbajnë nën monitorim, një person paraqitet në gjendje të rëndë, kurse personat e tjerë, sipas bluzave të bardha, janë jashtë rrezikut për jetën. Sipas mjekëve të spitalit të Vlorës, Edmond Breshanaj, shefi i reanimacionit, gjendja e pjesës më të madhe të të plagosurve është stabilizuar, ndërsa njëra prej vajzave paraqet dëmtime të rënda me djegie në pjesën më të madhe të trupit. Ishte një situatë shumë urgjente, ishin 6 pacientë të dëmtuar sipas të dhënave nga eksplozion nga një restorant hotel Brooklyn. Këta pacientë ishin në katin e dytë, tre pacientë ishin të djegur rëndë dhe dy pacientë ishin hedhur nga kati i dytë dhe kishin pësuar dëmtime të frakturat të bashqimit, frakturat të kolonës. Dy prej këtyre ne nisëm në qendrën e traumës, sepse s'kishin djegie, vetëm kishin elemente të traumës, dhe tre prej atyre i transferuam në qendrën e djegie plastikës në Tiranë, duke marrë ndihmën mjekësore të kualifikuar në momentet e para. Patëm një lajmërim të gjithë ekipit mjekësor kirurgjikal, mjek, infermier dhe urgjenca kombëtare që ishte. Dhe ishin të gjithë në gatishmëri. Si për orë mbërritën, doktor? Këta kanë mbërritur dhe rreth orës 4:30, 4:30 kanë mbërritur, që u dha sinjali. Që rrezikon jetën ishte një paciente që ishte djegur pothuajse 100%. Dhe një paciente rreth 50%. Por, pa dishin moshat e reja, moshat e reja 25 dhe moshën 30 vjeç. Kryesisht këta ishin nga Prishtina, Lipjani dhe njëri nga pacientët ishte nga Rrësheni. Pesë prej tyre i dërguam Tiranë, 3 në djegie plastike dhe 2 në qendrën e kombëtare të traumës dhe një pacient që ishte me kontuzionë bashqimi që ishte më lehtë, ne e mbajtëm këtu në repartin e kirurgjisë. Nga informacionet paraprake, dyshohet se zjarri ka nisur në ambientet e bar-restorantit nga një prizë treshe ku ishin lidhur dy frigoriferë. Mendohet se mbingarkesa elektrike ka shkaktuar flakët, të cilat më pas janë përhapur me shpejtësi në të gjithë lokalin dhe në katin e hotelit. Të plagosurit janë kryesisht të rinj, rreth moshës 20 deri në 30 vjeç, të cilët kishin disa ditë që pushonin në Vlorë dhe ishin akomoduar në këtë hotel. Një prej të rinjve u detyrua të hidhen nga ballkoni së bashku me bashkëshorten e tij, ka treguar momentet e panikut dhe përpjekjen për t'i shpëtuar flakëve. Jena nga Lipjani. Do na trego çka ka ndodhur dhe sa ka qenë ora? Ishëm në gjumë apo? Ishëm në gjumë në orën 3 të 3, nuk e di, orën 3 diçka ishte, gati 4. Kërcimat, bum bum, e fejura u çu e para, më tha çu pi gjumit se s'di çka ka ndodh, u çu me dal ka dera, normal, ishte tym, shumë tym ishte, një tymi mrena, dhe dolëm na nga ballkoni, nga ballkoni ishte flakë, tym, dhe nga ballkoni e pamë aty që kishte një mburojë, edhe hipëm sipër asaj mburoje, vazhdum edhe kërcym poshtë. Tha jo në rosh... Juve u hodhët apo u hodhëm, u hodhëm, u hodhëm, u hodhëm, nuk u lëndum nga djegia, Po tani ato kur jam hodh, kam ra një cep të një hekri mhm. dhe e kam lëndu komën. Ka pas të tjerë në hotel që janë hedhur apo kanë rrezikuar ju patë? Po, po, kam po, e kam pa një familje me fëmijë të vogël edhe një burrë. Mhm. Sa ditë kishit në atë hotel? Ishëm dita dytë, dita dytë ishte aty. Momente të vështira keni parë aty të tjerë persona që janë djegur, kanë pasur Kam po persona kështu që kanë bart, a kështu s'kam pa si njeri kështu. Por kam po persona Në dhomë erdhi zjarri a tymi? Tymi, tymi hyri këtë brenda, po po hyri. Ishit katin e dytë apo jo? Katin e dytë. Sop përmi po sipër lokalit. Juve nga jeni dhe sa vjeç jeni? 21 vjet nga Lipjani. Si të quajnë? Luan. Mbiemri? Salihu. Po, po e fejuara juaj? Rumesa Haliti, Salihu. E martuar, grua. S'pati probleme. Jo, ajo jo, asnjë as pak. Të shkuar. Faleminderit shumë. Po, po qëndronim në këtë hotel dhe u zgjuam gjatë natës. Ndjemë një aromë të çuditshme dhe dëgjuam disa të ulëritura, kështu që dolëm të shihnim nga dritarja se çfarë ishte duke ndodhur. Ndodhi rreth orës 4 ose 4 e gjysëm, nuk jam shumë i sigurt, por po, po qëndronim në këtë hotel kur ndodhi ngjarja. We were, yes, yes. Thank you. Ndërkohë, grupi hetimor vijon punën për të përcaktuar shkaqet e sakta të zjarrit dhe rrethanat e ngjarjes. Një telefonatë nga një banor ka njoftuar në kohë shërbimin zjarrfikës, është shprehur kreu i shërbimit zjarrfikës Luan Kapaj, sipas të cilit, kur kanë mbërritur në vendngjarje, kati i parë i hotelit ishte përfshirë nga flakët. Një telefonatë e një banori ka bërë të mundur njoftimin në kohë të shërbimit zjarrfikës për situatën e krijuar në Hotel Brooklyn, ku flakët përfshinë godinën në orët e para të mëngjesit. Menjëherë pas marrjes së njoftimit, forcat zjarrfikëse janë angazhuar dhe kanë shkuar në vendngjarje duke nisur ndërhyrjen për të vënë nën kontroll flakët dhe për të shmangur përhapjen e zjarrit në pjesa të tjera të godinës. Shefi i shërbimit zjarrfikës, Luan Kapaj shprehet se telefonata e banorit ishte vendimtare për reagimin e shpejtë të strukturave të emergjencës. Sipas tij, forcat zjarrfikëse mbërritën në kohë rekord dhe menjëherë nisën vlerësimin e situatës. Kapaj thotë se situata nuk u nënvlerësua që në momentet e para dhe se ekipet u angazhuan me të gjitha kapacitetet për izolimin e zjarrit. Sipas shefit të zjarrfikëses, flakët ishin shfaqur në dy krahë të godinës duke bërë ndërhyrjen më të vështirë. Ekipet u përqendruan në izolimin e vatrave të zjarrit dhe në parandalimin e përhapjes së flakëve në pjesët e tjera të hotelit. Një tjetër shqetësim për forcat zjarrfikëse ishte nxjerrja e personave që ndodheshin brenda godinës për shkak të tymit dhe flakëve, disa prej tyre tentuan të largoheshin përmes ballkoneve. Përshëndetje, unë jam Luan Kapaj, me detyrë drejtuesi i shuarjes zjarrit në stacionin e zjarrfikëses Vlorë. Dhe mbrëmë kemi pasur një situatë disi të veçantë për ne zjarrfikësit, jo se situatat tjera janë më të lehta, por kjo ishte disi e veçantë sepse ka qenë një zjarr me përmasa të mëdha në katin e parë të bar restorant dhe pastaj zjarri desh u përhap dhe në pjesë në katin e dytë ku ishte dhe hoteli. Fillimisht këtu në shërbimi zjarrfikës te zyra e informacionit që ne disponojmë, ka ardhur një telefonatë Dikush ka kaluar dhe ka parë një si djegie apo një flakë të vogël dhe tha që po digjet një kolltuk, kështu ka qenë telefonata fillimisht. Menjëherë ekipi zjarrfikës është nisur për vendngjarje. Sa ka ka qenë në pozicion që ka parë vendin e ngjarjes, komplet bar restoranti ka qenë në flakë. Menjëherë drejtuesi i këtij ekipi ka kërkuar ndihmë për nga kolegët që të vinin forca dhe mjete shtesë për të përballuar situatën. Fillimisht u desh që të bëhej ndërhyrja në dy drejtime, të izoloheshin flakët e zjarrit që mos kalonin katin e dytë të hotelit dhe të bëhej e mundur dhe evakuimi i të gjithë këtyre banorëve që ishin rezidentë në hotel. U punua pothuajse me forcat që kishin në dispozicion duke ardhur dhe në ndihmë forcat e tjera. Mendoj se situata u menaxhua në mënyrë korrekte dhe ekipi zjarrfikës dha maksimumin që personat që ishin në katin e dytë të nxirreshin pa problem duke u dëmtuar sepse fillimisht ata ja kanë tentuar për të dalë vetë nga nga hoteli nga duke u hedhur nga ajo. Ne kemi vënë shkallët për të ardhur në ndihmë këtyre banorëve të hotelit. Situata ishte shumë e vështirë sepse lokali ishte i përfshirë komplet në flakë dhe temperatura dhe tymi bënte efektet e veta duke kaluar nëpërmjet kafazit të shkallëve për në katin e dytë. Kështu që banorët që ishin brenda ishin e pamundur të dilnin nëpërmjet shkallëve duke dalë në ballkon për të gjetur rrugë të tjera për t'u evakuuar. Mesazhi nga shërbimi i zjarrfikësve është që të gjithë kush disponon bare, hotele, restorante apo ambiente që që kanë njerëz apo që gatuhet apo që shërbehet, duhet të bëjnë kujdes të marrin masa mbrojtëse sepse duke punuar me orë të tëra edhe pajisjet janë në ngarkesë dhe mund të shkaktojnë zjarr. T'i mbajnë në mbikëqyrje sepse zjarri shkakton dëme dhe ka dhe probleme në njerëz apo dhe në dëme materiale të tjera. Ndërhyrja e shpejtë e shërbimit zjarrfikës bëri të mundur lokalizimin e zjarrit dhe shmangien e përhapjes së mëtejshme të flakëve ndërsa në vendngjarje vijon veprimet për kontrollin e plotë të situatës. Pas përfundimit të ndërhyrjes, autoritetet nisën dhe verifikimet për të përcaktuar shkaqet dhe rrethanat e rënies së zjarrit në ambientet e hotelit. Operatorët turistikë të Vlorës në solidaritet të plotë me pushuesit e prekur nga zjarri në hotel. Kështu ka deklaruar për mediat kreu i operatorëve Bedinaj, sipas të cilit, janë ofruar ambiente për akomodimin e pushuesve të prekur nga ngjarja, që pushimet e tyre të mos ndërpriten. Po, është një aksident i rëndë. Prej orëve të para të mëngjesit jemi njoftuar nga kryetarja e bashkisë, e cila për fatin tonë të mirë ka qenë në terren nga ora 5 e mëngjesit. Në orët në vazhdim kemi qenë në kontakt me gjithë turistët që janë atje, me administratorët e hotelit. Kemi dhënë ndihmën tonë aq sa mundemi dhe uroj dhe shpresoj që të shërohen dhe të dalin sa më shpejt nga spitalet ku po marrin shërbimet mjekësore në këto momente. U kemi njoftuar që pushimet e tyre duhet nëse ata kanë dëshirë t'i vazhdojnë për ditët në vazhdim, sepse kanë patjetër programin e tyre të transfertave nga aeroporti i Tiranës dhe kështu me radhë, po ashtu dhe ata që kanë ditën sot për të bërë check-in në atë hotel, i kemi rialokuar në hotelet e tjera të Vlorës, pa pagesë kuptohet, po ashtu dhe kryetarja dhe shoqata e turizmit po merren për të plotësuar ato që ata kanë humbur, veshmbathje apo gjëra të tjera që ata kanë nevojë, kështu po kemi një një rakordim, uroj dhe shpresoj, siç thashë pak më parë, që të shërohen sa më shpejt. Një nga vajzat, informacionin e kemi që është në gjendje të rëndë shëndetësore, urojmë dhe shpresojmë që dhe ajo të bëhet mirë. Pra, jemi një qytet turistik si Vlora që këtë vit ka pasur ka pasur një bum vërtet të mirë. Incidente të tilla nuk duhet ndodhin, por kur ndodhin duhet t'u dalim përpara dhe të rakordojmë me njëri-tjetrin. Bashkitë shqiptare po hasin vështirësi në ushtrimin e disa prej përgjegjësive që lidhen me zhvillimin ekonomik, mbështetjen e biznesit, bujqësinë dhe mbrojtjen e mjedisit. Sipas raportit për reformën administrativo-territoriale 2.0, nga 41 funksione të vetëqeverisjes vendore të analizuara, 6 rezultojnë të paushtruara, ndërsa 10 të tjera vlerësohen me nivel të pamjaftueshëm. Bashkitë shqiptare po hasin vështirësi në ushtrimin e disa prej përgjegjësive që lidhen me zhvillimin ekonomik, mbështetjen e biznesit, bujqësinë dhe mbrojtjen e mjedisit. Sipas raportit për reformën administrativo-territoriale 2 nga 41 funksione të vetëqeverisjes vendore të analizuara, 6 rezultojnë të paushtruara ose të ushtruara në mënyrë shumë të kufizuar, ndërsa 10 të tjera vlerësohen me nivel të pamjaftueshëm. Në grupin e funksioneve me performancën më të ulët përfshihen zhvillimi ekonomik vendor, mbështetja për biznesin e vogël, organizimi i shërbimeve në mbështetje të zhvillimit ekonomik, informacioni dhe këshillimi për bujqësinë dhe zhvillimi rural, si dhe funksione të rëndësishme për mbrojtjen e biodiversitetit dhe kontrollin e ndotjes së ajrit, ujit, tokës dhe zhurmave. Këto janë fusha ku bashkitë duhet të kenë një rol më aktiv në zhvillimin e territorit. Raporti evidenton se një prej problemeve kryesore është mungesa e strukturave të specializuara, burimeve njerëzore dhe financimeve të dedikuara. Shumë bashki nuk kanë specialistë të mjaftueshëm për zhvillimin ekonomik, bujqësinë apo mjedisin, ndërsa administrata vendore përqendrohet kryesisht në shërbimet administrative dhe nevojat e përditshme të qytetarëve. Problematika është dhe më e theksuar në bashkitë e vogla dhe rurale, ku mundësitë financiare dhe kapacitetet profesionale janë më të kufizuara. Këto bashki hasin vështirësi në hartimin e projekteve, tërheqjen e investimeve, mbështetjen e sipërmarrjeve dhe përfitimin nga fondet kombëtare apo ato të Bashkimit Europian. Sipas të dhënave të raportit, niveli mesatar i suksesit në projektet e financuara nga BE-ja është rreth. 36.4%. Raporti thekson se reforma e decentralizimit u ka transferuar bashkive përgjegjësi të reja, por në disa raste, por në disa raste, këto nuk janë shoqëruar me burime të mjaftueshme financiare dhe njerëzore, edhe pse transferta sektoriale është rritur nga 7.5 miliard lekë në vitin 2016 në 11.7 miliard lekë në vitin 2024, pjesa më e madhe e fondeve përdoret për paga dhe shpenzime të detyrueshme, duke lënë hapësirë të kufizuar për politika zhvillimi dhe investime vendore sipas Monitor. Dhe vijojmë me zhvillime nga shëndeti, vaksinat antigrip mbeten një nga mënyrat më të mira për mbrojtjen e fëmijëve nga gripi dhe virozat stinore, sipas pediatres Raimonda Zoto. Gjatë një interviste për Blu Televizion, Zoto bën apel prindërve të mos i shtyjnë vaksinimet, pasi sipas saj, janë të sigurta dhe në të mirë të shëndetit të fëmijëve. Vaksina antigrip është tepër e rëndësishme për shëndetin e njeriut dhe sidomos moshave pediatrike. Raimonda Zoto, mjeke pediatre e Qendrës Shëndetësore numër 3, thotë se kjo vaksinë është mbrojtësja më e mirë e shëndetit të të vegjëlve, sidomos në periudhën e virozave stinore. Sipas mjekes Raimonda Zoto, numri i vaksinimeve është në kuotën e rekomanduar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, por vazhdon të ketë ende prindër skeptikë për të kryer vaksinën tek fëmijët e tyre, apo që e shtyjnë atë në kohë me frikën se mund të ketë ndikim në autizëm. Faktikisht situatën vaksinale, të paktën po flas për qendrën tonë apo për ambulancën tonë, që situata vaksinale është është në parametra të duhura dhe përqindja vaksinale është pothuajse në atë që e rekomandon dhe OBSH-ja, por nuk përjashtohen rastet e prindërve skeptikë të cilët refuzojnë të bëjnë vaksinën apo e shtyjnë vaksinimin në kohë Nuk e bëjnë në kohë vaksinimin, e shtyjnë për një kohë të dytë, duke pritur, duke menduar se vaksinat, sidomos ajo e MMR-së, e fruth parotit rubeolës, që mund të ketë ndikim në autizëm. Por kjo nuk është e vërtetë nga të dhënat tona, ne kemi dhe fëmijë të pavaksinuar që kanë probleme të çrregullimit të spektrit autik. Patjetër, vaksinat janë për të rritur imunitetin e fëmijës apo për t'u njohur me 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 sëmundjen. Dhe në momentin që fëmija sëmuret, aktivizohen kundratrupat kundrejt kundrejt viruseve apo kokëve. Mjekja Raimonda Zoto ka një apel drejtuar prindërve, duke i rekomanduar këtyre të fundit kryerjen e vaksinave të moshës, por dhe të atyre antigrip. Si mjeke, nënë, por dhe gjyshe, Zoto thotë se të bazuar në studime dhe eksperiencë, vaksinat janë në të mirë të shëndetit të të vegjëlve. Po, ne apelin ta bëj dhe në media, se ne pothuajse çdo ditë apelojmë edhe çdo prind që vjen këtu ne i rekomandojmë për bërjen e vaksinave, për efektet anësore, apo dhe për benefitet që ka bërja e vaksinave për në rritjen e imunitetit. Në dijeninë time po. Unë edhe si nënë edhe si gjyshe i kam kryer të gjitha vaksinat, po edhe si mjeke kam rekomanduar dhe kam propaganduar që vaksinat janë janë në të mirë të shëndetit. Pavarësisht rritjes së numrit të fëmijëve të prekur çdo vit nga virozat stinore apo viruse të ndryshme në qarkullim, numri i vaksinimeve në rang qarku vjen në ulje. Kjo si rrjedhojë e shumë teorive që qarkullojnë kryesisht në internet dhe rrjetet sociale për efektet negative të vaksinave, të cilat janë të pabazuara në studime të mirëfillta shkencore. Fundi i javës ka rikthyer sërish trafikun e rënduar në qytetin bregdetar të Vlorës. Shkak për këtë situatë është numri i lartë i pushuesve vendas dhe të huaj, të cilët kanë zgjedhur Vlorën këtë fundjavë për të kaluar ditët e pushimit. Ngarkesë e konsiderueshme është shënuar në Transballkanike dhe Lungomare. Fundjava ka sjellë trafik të rënduar në qytetin e Vlorës. Rruga Transballkanike, por dhe akset përgjatë bregdetit janë edhe ato që përballojnë fluksin më të lartë të automjeteve. Numri i lartë i pushuesve vendas dhe të huaj, të cilët kanë zgjedhur Vlorën për të kaluar fundjavën në qytetin bregdetar, ka shtuar ndjeshëm dhe numrin e automjeteve, ndërsa fluksi ndihet pothuajse në gjitha segmentet rrugore të qytetit të Vlorës. Një situatë e cila duket se është përsëritur shpesh gjatë fundjavave të muajit gusht dhe pritet të na shoqërojë të paktën deri në fund të këtij muaji. Fundi i javës ka rikthyer sërish trafikun e rënduar në qytetin bregdetar të Vlorës. Shkak për këtë situatë është numri i lartë i pushuesve vendas dhe të huaj, të cilët kanë zgjedhur Vlorën këtë fundjavë për të kaluar ditët e pushimit. Rruga transballkanike, Lungomare si dhe akset e tjera rrugore përgjatë bregdetit janë përballur me një fluks të shtuar të automjeteve, duke sjellë ngadalësim të lëvizjes dhe krijimin e radhëve të gjata në disa segmente. Një situatë e tillë është regjistruar përgjatë gjithë muajit gusht, veçanërisht gjatë fundjavave, kur numri i automjeteve që hyjnë dhe dalin nga qyteti rritet ndjeshëm. Fluksi i lartë i turistëve dhe pushuesve ka sjellë ngarkesë të konsiderueshme në rrjetin rrugor të Vlorës. Edhe gjatë fundjavave në vijim pritet që trafiku të vijojë të jetë i rënduar, pasi sezoni turistik është ende në kulmin e tij. Autoritetet dhe drejtuesit e mjeteve duhet të tregojnë kujdes të shtuar në rrugë, ndërsa udhëtarëve u këshillohet të planifikojnë lëvizjet e tyre, sidomos në oraret me fluksin më të madh. Situata pritet të vijojë deri në fund të muajit gusht, kur zakonisht nis edhe ulja graduale e numrit të pushuesve dhe për pasojë e ngarkesës në akset kryesore të qytetit bregdetar. Fundjava ka sjellë një rritje të ndjeshme të fluksit të lëvizjes në pikat kufitare të Kakavijës dhe Qafë-Botës, në kufirin me Greqinë. Radhë automjetesh janë krijuar në të dy anët e pikës kufitare, ndërsa fluksi është më i lartë në hyrjen drejt Shqipërisë. Në këtë pikë, pala shqiptare po punon me katër sportele, ndërsa pala greke me dy sportele. Me qëllim koordinimin sa më të mirë të masave për përballimin e fluksit në hyrje-dalje në pikat e kalimit kufitar me Greqinë, drejtori i Departamentit për Kufirin dhe Migracionin, drejtuesi i parë, Saimir Muça, së bashku me drejtorin vendor për Kufirin dhe Migracionin Gjirokastër dhe shefin e Stacionit të Policisë Kufitare Kakavijë, zhvilluan një takim me homologët e policisë greke në ambientet e Qendrës së Përbashkët të Kontaktit për Bashkëpunimin Policor dhe Doganor në Kakavijë. Në fokus të takimit ishte menaxhimi i fluksit në pikat e kalimit kufitar, si dhe forcimi i bashkëpunimit në luftën kundër krimeve kufitare. Policia kufitare dhe pala greke u angazhuan për intensifikimin e masave të përbashkëta në të gjithë pikat e kalimit, me qëllim eliminimin e radhëve të gjata. Në përfundim të takimit, drejtori i Departamentit për Kufirin dhe Migracionin, drejtuesi i parë Saimir Muça, siguroi të gjithë qytetarët që përdorin pikat e kalimit kufitar për angazhimin maksimal të shërbimeve të policisë kufitare dhe koordinimin e veprimeve me homologët grekë, me qëllim krijimin e lehtësirave ligjore dhe eliminimin e radhëve të gjata në hyrje-dalje në këto pika kalimi. Pushues vendas dhe të huaj, Himara mbetet një nga destinacionet kryesore për këtë sezon turistik. Himara vijon të mbetet një nga destinacionet kryesore turistike në jug të vendit duke tërhequr këtë sezon një numër të lartë pushuesish vendas dhe të huaj. Plazhet, ujërat e kristalta, klima e favorshme dhe bukuritë natyrore kanë bërë që qyteti dhe zona përreth të jenë një zgjedhje e preferuar për turistët. Kosovarë, por dhe turistë nga Italia, Holanda dhe deri nga Brazili i largët kanë zgjedhur pikërisht Shqipërinë dhe Himarën për të kaluar pushimet e tyre. Për një pjesë të madhe të turistëve kjo është hera e parë, ndërsa nuk mungojnë as ata, të cilët rikthehen sërish të tërhequr nga eksperienca e mirë e pushimeve të mëparshme. Duke ndarë përshtypjet e tyre, turistët shprehen të impresionuar nga ajo që kanë gjetur në Himarë. Ata vlerësojnë veçanërisht detin e pastër dhe të kaltër, klimën, peizazhet natyrore dhe mikpritjen e banorëve vendas. Një tjetër element që sipas tyre e bën edhe më të veçantë qëndrimin në Himarë është ushqimi tradicional dhe kuzhina shqiptare me gatimet e freskëta dhe produktet e zonës. Për shumë prej turistëve të huaj, Himara është një destinacion që ofron një kombinim të bukur mes detit, natyrës, kulturës dhe qetësisë. Ata thonë se përveç plazheve kanë patur mundësinë të eksplorojnë dhe zona të tjera përreth, duke njohur më nga afër traditat dhe mënyrën e jetesës së komunitetit vendas. Unë jam nga Italia. Kur kam ardhur 8 vite më parë këtu kishte disa probleme, ndërsa sot turizmi ka shkuar shumë përpara. Himara është fantastike. Unë me të vërtetë di të them se kam parë një vend shumë të bukur. Natyrisht që gjithmonë ka për të përmirësuar, por duhet të them, deti dhe ushqimi janë gjëra që i veçoj. Ne jemi italianë dhe e kuptojmë ushqimin e mirë, dhe në Shqipëri këtë e gjen. Unë do ta rekomandoj padyshim Himarën, pasi kam mbetur mjaft i kënaqur. Holland. Holland. Yes. Jam nga Holanda, vij për herë të parë këtu në vendin tuaj dhe mund të them se jam i kënaqur. Më pëlqen shumë. Një vend i qetë dhe shumë i bukur, deti është fantastik, më pëlqejnë njerëzit këtu, janë pushime që po i shijoj. Very good. It's uh, it's lovely as you see here. Holland as well. Yeah. Edhe ne nga Holanda jemi dhe vijmë për herë të parë në Shqipëri dhe kemi zgjedhur dhe Himarën. Sot kemi shijuar një tur me anije dhe kemi parë vende fantastike, të mrekullueshme. Nuk e njihja më parë Himarën apo Shqipërinë, por jemi shumë të kënaqur. Do të qëndrojmë dhe për disa ditë dhe dua t'i shijoj ato. Rome, Italy? Jam nga Roma në Itali. Jam këtu bashkë me të fejuarën time. Këtë vit zgjodhëm një destinacion ndryshe nga pushimet e tjera dhe erdhëm në Himarë. Jemi të kënaqur, plazhe shumë të bukur, det i pastër dhe restorante fantastike, akomodimi gjithashtu. Do të qëndrojmë dhe për disa ditë në Himarë dhe më pas do të vizitojmë dhe disa vende të tjera të Shqipërisë, ndoshta duke shkuar edhe më në jug, Sarandën apo Ksamilin. Yes, I'm from Brazil. Unë vij nga Brazili, ndoshta nuk ka shumë nga vendi im të cilët zgjedhin pushimet në Shqipëri, por shoh turistë nga e gjithë bota këtu. Kam mbetur i kënaqur me këtë vend dhe do e rekomandoj kur të kthehem. Nuk di të veçoj shumë gjëra, por t'i them që deti është fantastik, natyra, klima, njerëzit të mirëpresin. Do ta mendoj padyshim rikthimin tim sërish në Himarë dhe në Shqipëri. Ndërkohë edhe guidat turistike tregojnë çfarë preferojnë turistët kryesisht të huaj, ndërsa sipas tyre janë disa destinacione të cilat janë edhe më shumë të preferuara. Ju kryeni ture turistike në varkë? Guida turistike në varkë, po. Çfarë? Çfarë ofroni? Ne ofrojmë turin turistik nga Himara deri në Dhërmi, te Shpella e Piratëve në Dhërmi. Janë destinacione, janë pothuajse 11 destinacione dhe bëjmë 3 me 4 ndalesa për plazhe. Ka patur interesim nga të huajt kryesisht apo edhe nga të vendasit? Të dyja, po më shumë pothuajse të huaj, pra edhe nga të huajt, po edhe të vendasit. Tani sidomos gushti që kanë pushimet, kemi edhe goxha vendas. Nga kanë qenë më tepër, referuar asaj që ju jeni të përditshëm këtu? Nga Evropa, Franca, Belgjika, Holanda, Italia, Italia dhe kemi sivjet kemi edhe shumë nga Amerika dhe Australia. Cili është destinacioni që preferon më së shumti apo standarde guida që ju bën? Janë dy standarde guidat, janë Shpella e Piratëve quhet, guida Shpellës së Piratëve dhe Shpellë dhe Grama. Grama Bay Tour. I preferojnë. Po i preferojnë, janë dy të preferuarat. Të cilat janë nga të që keni dëgjuar impresionet e tyre, nëse mund të themi. Janë të mahnitur nga nga ujërat e Shqipërisë, nga ngjyra dhe nga nga vendet, nga natyra, janë shumë shumë të kënaqur dhe u bën shumë përshtypje, u pëlqen shumë. Fluksi i pushuesve në Himarë pritet të vijojë edhe gjatë javëve në vijim deri në fund të muajit gusht, ndërsa sezoni veror mbetet në kulmin e tij. Për banorët dhe bizneset lokale, numri i lartë i vizitorëve është një tregues i rëndësisë që turizmi ka marrë për ekonominë e zonës, duke konsoliduar Himarën si një prej destinacioneve më të kërkuara të Rivierës Shqiptare. Është zhvilluar mbrëmjen e shtunë në Vajzë të Selenicës, nata e dytë Vajza Fest, festivali në edicionin e katërt të tij. Vajza Fest, një festë që bashkon traditën, kulturën dhe trashëgiminë, duke sjellë në vëmendje vlerat dhe pasurinë e kësaj treve. Vajza Fest ka vijuar në Amantia me ditën e dytë të aktiviteteve në një atmosferë festive që ndërthur sportin, traditën dhe promovimin e vlerave të zonës. Për të dytin vit radhazi, aktivitetet e Vajza Fest zhvillohen në Amantia me synimin për të promovuar vlerat historike, kulturore dhe traditat e zonës, por edhe përmes sportit dhe aktiviteteve të shumta për ta kthyer Amantian në një nga destinacionet e rëndësishme turistike. Në aktivitet ishin të pranishëm dhe ministri i Kulturës, Turizmit dhe Sportit Blendi Gonxhe si dhe kreu i Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar Fidel Ylli. Flaka olimpike dhe lëshimi i pëllumbave të paqes çelën siparin e aktiviteteve në Amantia në kuadër të Vajza Fest, për t'i lënë më pas vendin aktiviteteve të shumta sportive ku morën pjesë dhjetra ekipe në disiplina të ndryshme. Ministri Blendi Gonxhe vlerësoi zhvillimin e këtij aktiviteti, duke theksuar se me mbështetjen e qeverisë synohet që Vajza Fest të kthehet jo vetëm në një traditë të përvitshme, por edhe një nga mënyrat më të mira për promovimin e kësaj zone me resurse të shumta historike, kulturore dhe turistike. Ajo më bëri përshtypje edhe mua vetë edhe për shkak të sitit këtu që është shumë i rëndësishëm, nga pamja e trashëgimisë dhe antikitetit, por edhe se sa bukur mbje, domethënë mbijeton, por edhe bashkëjeton trashëgimia, tradita dhe sporti, aktivitetet, në përgjithësi kultura, edukimi, eksperienca në natyrë, jeta aktive, ne të gjithë kemi nevojë për ta kombinuar këtë sa më mirë në aktivitete të tilla, biles po mundohem të mësojmë bashkë me ekipin tim për disa prej siteve të tjera ku mund të zhvillojmë aktivitete të tilla, por natyrisht edhe me shumë mirënjohje për bashkinë që e ka përballuar e vetme, shoqatën do mundohemi ta mbështesim me një mbështetje vjetore organizative, në mënyrë që ajo të krijojë më shumë kapacitete dhe më shumë mundësi për të mbështetur, mund të jetë shoqatë sipas asaj që folim, mund të jetë dhe fondacion, edhe se me legjislacionin tonë bëhet më, më e lehtë, presim sivjet në vjeshtë të përfundojmë me ligjin e sponsorizimit që do japi një hov financimeve private për sportin, kulturën, artin dhe rininë, që është gjithmonë brenda këtyre sektorëve. Dhe kjo do na do na e gjallërojë shumë jetën dhe do japi një injeksion shumë mirë financiar këtyre mundësive, ideve, projekteve. Faleminderit. Kreu i Komitetit Olimpik Fidel Ylli u shpreh se sporti dhe aktivitete të tilla janë një mënyrë e mirë për të promovuar vlerat, historinë dhe traditat e një zone, duke theksuar se Amantia do të vijojë të jetë pjesë e aktiviteteve të përvitshme. Është viti i dytë që Komiteti Olimpik i ka hyrë në mes kësaj feste. Para tre vjetësh mua më ka ftuar kryetari i shoqatës së Vajzë Fest dhe miku im Sokol Sadushi për të marrë pjesë në aktivitetin kulturor, artistik, me poezi, me teatër, me muzikë, me këngë. Dhe po diskutonim ça mund të bëjmë në gjë sportive, por nuk ka gjë më të bukur të gjithë ky sit arkeologjik mos organizosh një festë sportive. Është trashëgimi kulturore, është identiteti kombëtar, është shekulli i dytë ku janë bërë lojra, para lojra olimpike që janë bërë në Olimpia. Është shumë e rëndësishme se shqiptarët nuk duan të hanë vetëm uh, ushqim dhe të jetojnë. Ky ushqim më të bukur shpirtëror, identitet kombëtar, se Amantia për ta promovuar besoj nuk ka. Prandaj me shumë kënaqësi si presidenti i Komitetit Olimpik i kemi vënë të gjithë energjitë tona të federatave tona, trajnerëve, sportistëve në këtë ditë gushti për të ardhur për të dytin rresht edhe për ta promovuar këtë sit arkeologjik që këtu të bëhen më shumë investime, të ketë më shumë gërmime, që të vinë më shumë turistë, që të ketë më shumë agroturizëm këtu brenda, të ketë një hoteleri, se këtu është një mrekulli e majë të malit. Dhe unë mendoj që bashkërisht, prandaj ishte shumë e rëndësishme ardhja e ministrit, që shprehu gatishmërinë dhe do të vijë bashkë me zëvendësministrin, erdhën treguan që do ta mbështesin këtë aktivitet për ta gjallëruar dhe për ta miksuar edhe me poezi dhe me piktura dhe me shumë gjëra. Gjithë ky ambient i bukur ka nevojë akoma për më shumë aktivitete. Po mendoj që si vit dytë ne kemi bërë të jashtëzakonshëm këtë vit, me gjithë ata fëmijë që po na presin aty bashkë me ministrin për t'i vizituar dhe për t'i falënderuar që kanë ardhur nga gjithë Shqipëria. Kryetari i Shoqatës së Fshatit Vajzë dhe kreu i Gjykatës së Lartë Sokol Sadushi falënderoi të gjithë ata që kontribuan në realizimin e aktivitetit, duke nënvizuar rëndësinë e promovimit të mëtejshëm të zonës dhe vlerave të saj. Po sigurisht që është bërë, është kthyer në traditë, edhe është kënaqësi të kthehet në traditë, sepse ne në fakt ne i kthehemi traditës. I kthehemi traditës dhe ardhja në Amantia është pikërisht për të rikujtuar atë traditë. Në fakt neve e kemi organizuar në mënyrë të përbashkët Vajzë Fest me Amantin sepse edhe tradicionalisht këto dy fshatra kanë qenë pothuajse si bashkë. Dhe për më tepër që Amantia jep vlerë edhe aktivitetet që organizojmë Vajzë Fest, sepse përveç artit, kulturës dhe pjesës së poezisë, është futur edhe sporti. Sporti në mënyrë të veçantë, po nga trashëgimia në tërësi. Është shumë e rëndësishme që të, të rikujtojmë çdo gjë që ka kaluar, për më tepër në këtë vend mbi 2000 e sa vjet përpara. Faleminderit. Faleminderit juve. Kryetari i Bashkisë Selenicë, Nertil Bellaj e cilësoi këto tri ditë të Vajza Fest si një mundësi të rëndësishme për promovimin dhe zhvillimin e zonës, veçanërisht në drejtim të turizmit. Ai u shpreh gjithashtu se Selenica duhet të vijojë të mbetet bashki, duke shpresuar se edhe kryeministri do ta rishikojë këtë qëndrim. Bashkia e Selenicës është shumë e vëmendshme ndaj aktiviteteve dhe ka disa vite, 4 vite që u ka dhënë një fokus të veçantë. Ne para disa ditësh organizuam festivalin e këngës labe në Kot, dhe mbas një jave jemi pikërisht në Vajzë Fest me tre netët e saj, ku një prej netëve është pikërisht këtu në Amantia, në natën olimpike. Do të jetë një mundësi shumë e mirë për të gjithë bizneset që janë rreth e qark zonës, por edhe për të krijuar një një mundësi dhe një mundësi tjetër për të zhvilluar akoma bizneset, që të fillojnë filizat e para të bizneseve. Sa e kuptojnë që janë pikërisht turistët, janë angazhimet, janë njerëzit që vijnë, është mendësia që do të ketë edhe një të ardhme më të mirë. I gjejmë të gjitha, i gjejmë edhe detin tani. Në kohët e fundit kemi gjetur edhe detin. Kjo nuk është batutë, kjo është e vërtetë. Në Vërmik, midis fshatit Vërmik dhe fshatit Bashaj, del ujë i kripur nga mali dhe ne kemi munduar që ta grumbullojmë duke e kthyer në një pishinë natyrale dhe kanë disa ditë që aty vijnë dhe turistë dhe e frekuentojnë. Edhe guida të cilat zhvillohen nëpër shtegj, nëpër shtigje, ka shumë guida turistike siç është Hiking Vlora. Ne do të vazhdojmë të themi argumentat, do të vazhdojmë të sqarojmë të gjitha pasuritë që ne ne kemi. Ne do të vazhdojmë të qëndrojmë fort dhe besojmë që Bashkia e Selenicës mund të zhvillohet e vetme si një bashki bujqësore, blegtorale dhe një turizëm malor dhe kulturor. Faleminderit shumë. Aktivitetet u përmbyllën me lojëra të ndryshme popullore, aktivitete sportive, poligon dhe kulinari, ndërsa atmosfera festive u shoqërua edhe me tingujt e muzikës dhe këngës polifonike. Vajza Fest synon të kthehet në një traditë të përvitshme, duke bashkuar sportin, kulturën dhe traditën, por mbi të gjitha duke vendosur Amantjen dhe zonën e Selenicës në vëmendjen e vizitorëve turistikë. Në sy të Është zhvilluar në Kaninë takimi i brezave, i cili ka bërë bashkë banorë të Kaninës dhe të ardhur nga brenda dhe jashtë vendit. Çdo 15 gusht në Kaninë zhvillohet takimi i brezave, një aktivitet që tashmë është kthyer në traditë dhe që bashkon banorët e Kaninës kudo jetojnë dhe punojnë. Kanina, një nga zonat më të njohura historike mbi qytetin e Vlorës, solli edhe këtë 15 gusht një mbrëmje festive për banorët dhe bijtë e saj. Një takim ku të gjithë rikthehen tek vendlindja dhe terrenet e tyre duke dëshmuar se lidhja me Kaninën mbetet e fortë ndër breza. Në një atmosferë festive në fjalën e tij, kryetari i shoqatës Kanina Besnik Bedini falënderoi të gjithë të pranishmit që pavarësisht se ku jetojnë nuk e harrojnë vendlindjen e tyre. Të nderuar të ftuar, bashkëqytetarë, miq të Kaninës. Është një nder i veçantë t'ju përshëndes në këtë festë të përvitshme që na mbledh rreth vetë vlerave, historisë dhe traditave të Kaninës sonë krenare. Kanina është më shumë se një vendbanim. Ajo është një simbol i identitetit tonë kombëtar, i qëndresës, i kulturës dhe i trashëgimisë së vyer që na kanë lënë të parët tanë. Nga kjo tokë me histori të lavdishme kemi mësuar të duam vendin, të ruajmë rrënjët dhe të shohim me besim drejt së ardhmes. Në emër të Shoqatës Atdhetare Kulturore Kanina, falenderoj të gjithë ata që me përkushtim dhe dashuri mbajtën gjallë frymën e bashkimit dhe krenarinë për vendlindjen tonë. Kjo festë është dëshmi se historia dhe tradita na bashkojnë sot, ashtu si do të frymëzojnë dhe brezat që do të vijnë. Le ta festojmë këtë ditë me zemër të hapur, me respekt për të kaluarën dhe me besim së bashku të ruajmë dhe të lartësojmë emrin e Kaninës. Gëzuar festën e Kaninës, që qoftë kjo ditë Një burim gëzimi, bashkimi dhe shprese për të gjithë. Ju faleminderit të gjithëve. Ndërsa kryetari i fshatit Kaninë, Bareq Sadiraj, vuri theksin te trashëgimia dhe rëndësia historike e zonës. Ai theksoi se takimi i brezave i zhvilluar çdo 15 gusht, është një traditë e konsoliduar që do të vijojë dhe do t'u përcillet edhe brezave të ardhshëm. Mirëmbrëma dhe mirë se ardhët në Kaninë. Të nderuar pjesëmarrës, mirë se keni ardhur në këtë takim brezash këtu në zemër të Kaninës në sheshin e Teqesë. Në emër të komunitetit kaniniot, ju përshëndes dhe ju falënderoj të gjithëve që jeni bërë pjesë e kësaj feste. Por sot dua të përshëndes në mënyrë të veçantë emigrantët tanë, ju që jetoni larg Kaninës, por që mbani gjithmonë në zemër vendlindjen, familjen, miqtë dhe kujtimet tuaja, prania juaj sot është dëshmia më e bukur se largësia nuk këput lidhjet me vendin ku kemi lindur dhe jemi rritur. Sot nuk jemi thjesht mbledhur për një festë. Jemi mbledhur për të kujtuar të kaluarën, për të për të takuar njëri-tjetrin dhe për të përcjellë brezave të rinj dashurinë për Kaninën. Ju falënderoj të gjithëve dhe ju uroj nga zemra. Gëzuar takimin e brezave. Rroftë Kanina dhe kaniotët kudo që ndodhen. Faleminderit. Muzika, këngët polifonike të grupit të fshatit Kaninë, këngëtarët vallet dhe ritmet e këngëtarit Ylli Baka i dhanë një tjetër atmosferë festës në qendër të fshatit, duke shoqëruar takimin e përvitshëm të brezave. Art për historinë, Nëse këngën moj Kaninë, Bulevard për historinë. Saraje, plot me lule maxuraje, e hyne dhe në kaninjote, e bukuri e kësaj toke. Arela je Parisi, yje kaninjote jano, e France. Kanina feston. Takimi i brezave riktheu edhe këtë 15 gusht banorët dhe bijtë e saj në vendlindje, në një festë që tashmë është kthyer në një traditë të përvitshme dhe të rëndësishme për komunitetin. Një traditë që ruan lidhje me rrënjët dhe që vit pas viti përcillet nga një brez tek tjetri. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, ju falenderoj për vëmendjen bashkë mirupafshim.